Po flasim së bashku gjatë ditës së sotme në shtëpinë tonë për mjekësinë alternative. Kemi prekur disa patologji e do të vazhdojmë të prekim disa të tjera që ne mund të kemi mundësinë të kurojmë me kura popullore me mjekët që kemi në studio. Ndërkohë tani është momenti të flasim për hipertensionin, atë që është quajtur si vrasësi i heshtur, këtë që më thekson më mirë edhe Ylli Merja që kemi në studio. A është hipertensioni një vrasësi i heshtur? Pra çfarë është si fillim? Çfarë shkakton dhe më pas do të kalojmë tek mënyra se si kurohet. Po çfarë është hipertensioni? Hipertension. Hipertensioni është mbajtja në nivele të larta të tensionit të gjakut. Pra mbi atë shtypjen 120 me 80 të shtyllës së zhivës ose ajo që ne i themi kështu praktik në përditshme 12 me 8, 13 me 8, që quhet edhe tension normal. Se kur zakonisht kur ta masin do të qenë shumë mirë tension piloti paske. Po. Atëherë, a ka shkaqe kjo rritja e hipertensionit apo jo? Mendoj që dy janë më kryesore. E para është një tension nervor që mund të krijohet si rezultati një lodhjeje të tepërt në punë, një ankthi, një stresi të depozituar ky në vazhdimsi dhe pastaj fillon që ky stres të çorodisë për shembull punën e tiroideve, çorodit punën e zemrës ose këto të dyja ngatrojnë njëra tjetrën, japin aritmije e tjera, dhe e dyta pastaj është trashja e gjakut. Kjo trashje e gjakut, le të përfiturojmë një njeri, vjen nga jetë gjatësia e tij dhe nga mos ushqyerja si pas një regulli të përgjithshëm ose si pas një logaritje të dietës ditore, për shëmbull. Pra, nuk lind me hipertension, e merë gjatë rrugës, madje mbi moshën 18 vjeqë. Po, më shumë, 30, 35, 20, e këshumë e rrasë. E si dhe mos moshën e dreda janë shumë e më të predispozuar për të prekur. Po, dhe nëse ne do të pranojmë që me këtë që regullim të jetës, do të harim që të përfundojmë dhe të fillojmë me disa hilaçe e kështu, ky është gabimi më i madh. Ai person e para duhet të rregulloj dietën ushqimore, e dyta duhet të shtoj gjimnastikën, vrapin, lëvizjet e kështu me radh, e treta pastaj duhet të ndryshoj dietën, pra futja e një menuje mesdetare ku perime zarzavate për të zënë vend të mirë dhe njëkohësisht të përdorim disa lëngje që përmbajnë acide organike ushqimore. Pa. Këto mund të përdorim në formën e çajrave. Dhe si mund të stimulojmë në formën e çajrave për të normalizuar? Në formën e çajrave, për të djegur këtë kolesterol që ka shkuar në muskuj, është djegur dhe pjesa tjetër është depozituar rrotull mëlçis. Pastaj, një pjesë e kolesterolit shkon dhe depozitohet në prindjet dhjamore, pjesa tjetër futet në gjak, pra lëviz bashk me proteinat. Këto lipoproteinat, ashtu trashin gjakun, dhe ndahen në grupime më të vogla që njëri është trigliceridi. Trigliceridi fillon që të veçohet nga këto lipoproteinat dhe fillon e nga ngushton arterjet. Krahas kësaj, një elementet fiks të përbërjes e gjakut janë trigliceride dhe pastaj kemi kolesterolin VLDL që është me peshë specifike shumë të vogël dhe është pothuaj se sa një e pesta e triglicerideve, kemi kolesterolin e mirë dhe të keqë. A i që quhet kolesteroli keqë, ka më shumë në peshën specifike të ti kolesterol. Mbush këto enët, arterjet, venat nga brënda i ngushton, dhe kjo bëhet shkas pasaj për të rritur tensioni, sepse zemra pompon të aqoj gjakun, por rruga është e blokuar. Ndërsa, ajo e kolesteroli të mirë që është një ndihmës, sepse e merë këtë kolesterolin e keq dhe e qonë në mëlçi, aty e qepë dhe e ruan, kur s'ka organizmi, e merë dhe e kalon pasaj për të djegur. Të të dë një pyetje teknike... Tashi cilat nga bimet, po? Më falë përpare se të kellë është tek bimet. Në ndodhë, unë muat pak të më ndodhë shpesh si gjendje që kur qojmë për njerë, le themi, nga një vënd ku kam qëndruar shtrirë ose ullur... Ke lëvizje të tensioni, po? Nuk e di, a quhet lëvizje tensioni, apo është diçka tjetër? Jo, kjo nuk mund quhet lëvizje tensioni, por në këtë rast zemra jote nuk është e aftë që të përballoj dhe të mbaj presionin e gjakut të njëjtë në të gjitha pikat e trupit. Se një njeri i stërvitur e kshuaj mund të shohet kshu dhe si trup elastik dhe se nuk më njeh kë më ndaj vjet kështu. Okej, kuptova. Tani ndalemi tek bimët që keni sjell në studio, kombinimet e tyre që të japim këshillë atyre që vuajnë nga hipertensioni. Atëhere, një person që vuajnë nga hipertensioni, që nuk është i trashguar,
Pa. Mund të përdori shumë mirë disa fruta që përmbajnë acide organike. Për shembull, siç është molla e egër, siç është fruti i murizit, siç është lulja e shtogut ose fruti i shtogut. Neve kemi sjell sepse kjo pak njihet në treg, por kjo përmban një lloj acidi klorogjenik e cila shkrin ose ul kolesterolin e keq që gjendet në gjak. Zhbllokon këto venat dhe arteriet dhe krahas kësaj përmban edhe substanca shumë të tjera në drejtim të mbrojtjes së organizmit. Tani ke lulen e shtogut, frutin e shtogut, dhe frutin e shtogut. Që të dyja përmbajnë acid klorogjenik në doza të mjaftueshme dhe njëkohësisht përmbajnë edhe përqindje të ulta të kromit, që edhe kromi ndikon në djegjen e kolesterolit dhe njëkohësisht edhe të glicemisë, të sheqernave në gjak. Ndërsa përbërës tjetër që do të theksoja unë, është anginarja. Pse e kemi sjellë këtu? Sepse ka shumë njerëz që nuk funksionon mëlçia në balancimin e mbajtjes në vlerat normale, për shembull 200 mg për decilitër, ose 180. Dhe ky është një defekt i mëlçisë. Këtë defekt të mëlçisë e regulon lulja e anginares dhe fara e gjëmbit të gomarit. Gjëmbi gomarit, interesant. Si e mërë të pak të nuk e ti për funksionin. Përmban një substancë aktive e cila është me të vërtet shumë e qënësishme, si limarina, e cila përmirëson shumë mirë funksionin e mëlqisë, pas ndihmon në largimin e toksinave, po ajo që na intereson neve për problemin e kolesterolit, është që kjo të bëj mirë balancën e glukogenit dhe të glukagonit. Do me thënë, të ruaj një balancë sheqer dhe yndyrna në organizëm. Zoti Meriam, tani, po flasim për këto qajra, mund të nga tregosh kur i marim këto qajra, sepse zakonisht kam vënë re, që ata që vuajnë nga hipertensioni, i pinë esëll në mëngjes, si duhen të meren? Është shumë mirë që qajrat të përgatiten dhe të meren para buke. Para buke, para çdo vakti. Pra, ndodhet organizmi bosh dhe në këtë mënyrë ndihmojmë në shkrirjen e tyre. Do të thënë, edhe e përgatisim organizmin, por edhe funksionon më mirë. Pa tjetër, pra, nëse kolesteroli është në gjak, proteinat janë në gjak dhe këto janë të dyja së bashku të përzira me njëra tjetërën, këto acide që bie ndihmojnë në shkrirjen e tyre. Plus, ndikojnë edhe tek zorra e holl ku thifet kjo lënda aktive e kolesterolit. Kam dhe një pyetje ekzistenciale përsa i përket kafes. Ne si popull së fundi kemi filluar ta konsumojmë shumë, duke filluar që nga unë që mund ta kaloj 7 në ditë, ose edhe tek pjesa tjetër që kryesisht rrinë nëpër kafe dhe duke qenë se është produkti më i lirë e konsumojnë më shpejt dhe më kollaj. Si ndikon kafja në uljen apo ngritjen e tensionit? Atëherë kafja ndikon në rritjen e tensionit. Kjo është e padiskutueshme pasi kafeina e ka këtë veçori. Mirpo le të marim një peshë ngritës. Sot a i ngrën 100 kile. Nesër e bën 100 kile e 100 gram. Duke shtuar nga pak, a i pragu i ndjeshmëris, filon që të ky peshë ngritësit bëhet i padukshëm. Po të njëjtë një bën kafja në organizmin tuaj. Pra, këshilla ime në këtë rast do tjetë këshu. Jo 7 kafe në ditë, jo 8, sepse nuk do të ngopesh, nuk do të kënaqesh nesër me 7, e do kërkosh 8. Pastaj do të vesh tek 9, 10, e kështu me radhë. Po nuk e mora dozën, filloj bëhem kështu si para ne. Pra, duhet të pranojmë që të jemi të turullosur pak ditë, dhe pastaj kjo luftë e heshtur të filloj në drejtim të rënjes së saj, dhe të shoqërohet më pakta 2 kafe një çaj, shumë mirë një kafe dhe një çaj. Ta kombinoj me çajin. Më është më mirë çaj. Falenderojmë shumë për shumë këshilla të mira që na dhe për gjitha këto produkte që ke sjellë me vete, të cilat janë shumë të vlefshme për uljen e tensionit dhe sigurisht për diabetin, cilin folëm në pjesën e parë bashkë me Ylli Mer. Faleminderit shumë. Ndërkohë që ne tani do të ndalemi në një tjetër patologji që do të flasim për veshkat dhe gjendrat e tiroideve. Rastet e të prekurve nga sëmundjet e veshkave dhe tiroideve janë rritur ndjeshëm, ajsa është kthyer në një shqetësim për gjithë organizmat shëndetësorë në barbotën. Veshkat luajnë një rol të rëndësishëm në funksionet e trupit të njeriut, jo vetëm duke filtruar gjakun, por gjithashtu edhe duke balancuar nivelet e elektroliteve në gjak, duke kontrolluar presionin e gjakut dhe duke stimuluar prodhimin e qelizave të kuqe. Mjekët kanë renditur disa prej shkaqeve që rëndom ndikojnë në dëmtimin e veshkave, si hipovolemia, i cili është volumi i ulit të gjakut për shkak të humbjes së gjakut, dehidratimi për shkak të humbjes së lëngjeve të trupit, marrje e pak të lëngjeve, medikamentet, për shembull diuretikët, mund të shkaktojnë humbje të tepruar të ujit,
apo edhe rjedh jo normale e gjakut. Një tjetër sëmundje të cilës do t'i kushtojmë rëndësi është edhe ajo e gjendrave tiroide. Shqetësimet që vijnë nga gjendrat tiroide mund të vijnë fshehtas dhe shumë vetë mendojnë se shkaktohen nga stresi, mbi ngarkimi në punë apo lodhja e zakonshme. Shpeshherë kemi të bëjmë me një gjendër të shkatruar tiroidale. Tek më të rinjtë shihen shpesh shqetësime si të djersitura, të shkaktuara nga një prodhim i shtuar nxehtësie, ndërsa tek më të vjetrit mund të mbizotrojë njëra prej dy simptomave, për shembull rënje në pesh apo gulqim. Mbi funksionimin e gjendrës tiroidale është shkaku më i zakonshëm që ka më tepër tiroksinë në trup. Tepër tiroksinë në trup mund të ketë edhe në rastin e tiroiditit, i cili është infektim kohëshkurtër i gjendrës tiroidale. Tiroidia është një sëmundje e trashëgueshme. Në 1/5 rasteve pacientët kanë njerëz të afërt që vuajnë nga kjo sëmundje. Në disa raste sëmundja zhvillohet pa u kuptuar për muaj dhe vite me radhë, derisa një ditë prej ditësh ajo shpërthen papritur. Fillimisht shenjat e sëmundjes nuk janë specifike dhe nuk mund të dallohen nga ato të pacientëve të tjerë që vuajnë nga çrregullime funksionale. Mënyrat e trajtimit të këtyre sëmundjeve variojnë nga grada e tyre dhe para se të vraponi të dollapi i medikamenteve, hidheni një herë syt nga frigoriferi. Me një dietë balancuar dhe ushqime të përzgjedhura, sëmundjet që prekin veshka dhe tiroidet do të trajtohen shumë lehtë. Si mund të trajtohen veshkat dhe tiroidet me kura popullore? Në studio kam mbërritur Hysni Dangshi, mjek alternativ. Mirëseerdhe. Përshëndetje. Mirëseerdhe. Tani, çna ke sjell në studio? Atëherë sot erdhe të flas për veshkat dhe për gjendjen e tiroide. Veshkat janë një organ çift. Njerëzit lindin me dy veshka, me tre dhe me katër. Wow. Pas katër, se kishim dëgjuar ndonjëherë me katër veshka. Thotë shkencërisht aty. Dhe mund të jetojnë në vazhdimësi me ato katër veshka? Po, patjetër. Apo mund t'i dhurojnë dy prej tyre? Dhe mund të bëjnë ca lekë. Ja, tani do t'i shpjegoj. Ato që lindin me katër veshka, dy janë funksionale dhe dy janë të tkurrë, domethënë jo funksionale, ose mund të funksionojnë. Pra ka njerëz që lindin dhe me tre veshka që të tre janë funksionale, ka si njerëz normal me dy dhe me një, po pasi nuk jetojnë. Pra kjo është e çuditshme dhe për njerëzit që se kanë dëgjuar po. Atëherë, tek veshkat paraqiten shumë sëmundje, siç janë infeksionet, albumina, rëra, kalcifikimet, gurë në veshka, azotemia, etj. Etj. Me radhë. Sëmundjet që vinë me temperaturët e larta, me ethe dhe me dridhe, janë infeksionet, albumina edhe azotemia. Atëherë, ne duhet të themi që çfarë mund të bëjmë në kohën kur ato ndjehen shumë keq, me kriza, me dhimbje, me temperatura, me krizat e forta, me kolika renale, që i themi ne, kur njerëzit kanë gurë në veshka, kanë rrëshqitje të gurët, në uretër, në fshikës urinare, etj. Me radhë, dhe njerëzit që sëmurën me veshka, më të prezervuar janë femra sesa pra gratë sa meshkuj. Përpara se të kalojmë te kjo pjesë, më intereson të di cilat janë këto sëmundje që mund të shkaktojnë veshkat. Pra lindi me këtë sëmundje, pra ne lindi me gurë në veshka apo gjatë kësaj kohe mund të bëjmë një pjesë parandaluese dhe gjithë këtë problem. Këtë pyetje duhet të dalë që nuk lindin, por zhvillohen gjatë jetës. Pra, bajamet e infektuara her pas here, bajamet e infektuara. Drejt për drejt tek veshkat. Drejt për drejt në veshkat. Në qoftë se X pacient pra do thotë që ka vuan shumë kohë nga bajamet e i ka kishtë trajtuar, ose nuk i ka mikuar ashtu si duhet, dhe më thonë, kalon në infekcionin, në albuminën, në smunit të rëllën dhe veshkat. E pas taj, guret që formohen në veshka janë si rezultati ujit që pim, ne, sepse në qoftë se ne pim një uj me pH shumë të ullit, pra dhe thot që formohen kripra dhe rërë dhe gurë në veshka. Pra cilësia e ujit ka të bëjë shumë pa tjetër se cilësia e ujit në këtë organ. pH-i i ujit është ai që mban organizmin e njeriut. Sa më lart jetë pH-i i ujit, për shembull 7.5, 8 siç janë disa ujëra se s'po përmes emrat e firmat e ujit, por që ndodhen në Shqipëri janë shumë të efektshme për veshkat dhe për tërë organizmin. Nëse pH-i jon i trupit pra është mbi 7, 7.5, do të thotë që ne s'kemi sëmundje. Pra do të thotë që pH i lartë nuk paraqet sëmundje. Ujit që pim në burime, ujit që janë të pakundulluar ose pa bërë analizat, do të thotë që ka një pH shumë të ulët dhe aty shkaktohet një sëmundje, infeksion, albumina, rër, gur etj. Etj. Me radhë. Dhe tek azotemia që është sëmundje me rëndë që është bllokimi
i mos funksionimit të mirë i veshkave. Tani, na thuaj disa kura, unë një kur popullore që di për dhimbjet e veshkave është ajo me bishtat e qershive, lëngu i tyre. Bishtat e qershive ose të frutësh në ujë të ngrohtë në vaz kur ke krizat më dhaja. Tani, e nisim që nga krizat, momentin e parë, të kurët dhe të agravimi më tej. Në qoftë se një pacient ka kriza, ka dhime, më njëherë do të përdori një borsht të ngrohtë, qëfar do që të kemi në shpje dhe do borsat që janë plastikët të gumurat që merë në farmacie, më është në udit në zetë dhe në vendin ku ke kriza e vendos, që qëtë që dhimet, është luën në rolin me një paracetamol, anarkina, apo një ilaç qesus. Në rastet tjera mund të futësh në vaska, në rastet tjetër përshem mund të përdojsh edhe në shishët, nga da Coca-Cola me ujtën zetë. Ama kjo në ndalon dhimbje në moment, po si ta kurojnë? Sa për të kaloj, po dhimbje në moment, pas taj, direkt futën të mjekimet. Mjekimet janë të shumë lëshme, pa fundme, përshimull qajra bimore që janë mikset, prozira. Këtu ka 8 lojë bimësh që janë enkas për gurët në veshka, infekcionet, albuminet, rërët. Pra, lojë bimërës. Këtu, ja. Qishtek lullë akja që ndalon kriza të dhimit, lullë akja, është bishë e qëshie, është mustaqë i misri, kalli gjethit delit, është bar pate, roj gramthi e tjerë tjerë marat që kokra dolejnje të zesa, pra janë enkas për të qëtsuar dhimit, për të eliminuar infekcionin urinar, për të qëtsuar krizat dhe më në fund për të larguar rërën nga veshkat edhe nga ureter ose pshikë zurinare edhe gurë të vegjit. Këto janë bim që ti i kem bledur vetë, është ti? Po. I kem bledur vetë, ke dalë malë më malë atje ku ndodhë dhe i kem bledur. Malë më malë, fushë në fushë, kemi mërë të bimët që janë të interesuar për njërëzit që vojnë nga veshkat, infekcionet, albuminet, gurët edhe... Edhe diçka kisha, që mos të bëjmë konfuz publikun që përna ndjekë. Dhe më dhe gjithmonë bëjmë raportin raste pra të dëmtimit të veshkave ose të sëmundjeve të ndryshme, mund të drejtohemi se cilës për mjekësive? Po, pa tjetëm. Atëhere pra, unë kurse si jam pioner i të dyve... Je partizan. Partizan. Dhe duhet të them që në qëfte se ka një gurë me masësi të madhe që kalon bi një centimetre gjysëm, atëhere pacienti mund të shkojnë të bënjeku, shkojnë të kirurgu, mund të operojnë, mund të godasin, tjerë me rratë, me ultratingu. Në që ose janë gurë të vegjër, shumë mirë, mund të paraqitë ke një mjek alternativ, si ke mund të tjeti karënëse, ose me qajra, mund të imore në formatë si bimore, që e trajton vetën vetë, po duke parë edhe eko dhe analizë, sepse nuk është të thënë, për mjekon alternativë, nësi ka guri ku ndodhet, masia dhe forësia. Mund tjetë një gurë 2 cm, po mund tjetë një gurë urat, fosfat, dhe më thënë nga të gëllqerore të butë. Po mund tjetë një gurë 3 mm ose 5 mm, për tjenë oksalat që është shkëm i fort. Atëherë pra, rëndësi për ne ka më shumë forësie e gurit, të dimë se qëfar forësie, se bëhet dhe analiza e gurit, se sa masia, se mund tjetë, thash, se nga përbërja, nga përbërja ndryshme... Atëherë janë 4 loj gurës, urat, fosfat, kalcium dhe oksalat, pra oksalat e është shumë i fuqishëm, i pathërmushëm, dhe kur vjen dhe pacientit e kunë, ose edhe kemi i keshkëndësorë në spital, dhe të kjoj nuk mund të rëmohet, mund bërmatohet me ultradimur, po për sëri, vetëm, si me thënë, zemra saj nuk mund të coptohet, vetëm rrethë për qarkë, grimzat. Atëherë, detyrohen të bëjë disa herë ultradimur, ose edhe operacion ndërhyrje. Gjithse si unë kam përshtypjen që ne duhet kemi edhe një kujdesi shumë të veçantë për veshkat dhe për çdo organ të trupit. Çfarë duhet kemi parasysh, edhe nëse nuk vuajmë nga veshkat? Qëfar duhet t'i bëjmë ne që të mos t'kallojmë pasaj në këto fazat në kryojnë, gurë duke qënë se është një smundje që meret gjatë ciklit të jetës? Atëherë, unë e thashe më përbara që mos t'kallojmë kjo smundje në rrathë e parë dhe t'jetë pH-shi i ujtë. pH-shi i ujtë. pH-shi i lartë i ujtë. Një ushqim i kontroluar. Një ushqim i kontroluar dhe duhet të mjekojmë dhëmbët dhe bajamet, pra infekcionet e rënda, që vinë erë pasere dhe godasin pastaj organin veshka. Dhe pastaj, në qëftë se kemi problemi me këtë dhe se kemi trajtuar mirë ose në kalon infekcioni, albumina, gurën dhe veshka, atëherë duhet pas kujdes edhe tek dieta, tek ushqimi. Për shembull, vezë të skuqëra jo, atëherë gjëra të skuqëra jo, atëherë gjëra pigmente jo, kafe jo, birra jo, ujë gazuar jo. Vetëm ai çaj që ka në dorë. Mos flasim për këto varësitë e burrave, pastaj të tipit të alkoolit, duhanin që është një
të merë më vete. Më shumë preken femra se sa meshku, sepse janë më delikate, edhe në raport janë 1.5. Pra, meshkët në sëmurën më pak se sa femrat. Këtë çaj, në rrasë nuk jemi ose nuk vuajmë, a mund të apërdorim si një loj lubrifikimi për veshkët, a mund të apim edhe në gjendje normale? Po, unë e pi gjdo muaj qajra bimore, dhe më thënë, një muaj bëjë tretim për veshkat, për të pasruar veshkat, një muaj për prostatën, për kolitin, për stomakve, tjerë me rrasë, sepse kur nuk e së mundi dhe do t'i përandalosh, gjëjmë e mirë qajret. Dhe pastaj, personi që ka probleme, duhet pa tjetër dhe su. Dhe mënyra së si, zhjetë edhe sa formule tjera. Merët për shemëll... Në një minu, pa. Po, merët për shemëll gjethet e një ma të rushit. Është një formulë kanadese, është përkryrë, thot, një grush me gjethet e njoma, dhe sijen në një litre gjysëm për 20 minuta, dhe pijet gjatë ditës, është e përkryrë për gurët dhe infekcionë në veshka. Po ashtu dhe gjethet e njoma të domates, janë të përkryrë për gurët dhe veshka dhe infekcionët, deri që mështë të kalujem në azotomi, që pasaj do të kalujesh në aparatet dhe dializet tjerë me ratë, pa për ta shpëtuar vete nga ta. Kanë temperatura, kanë dhimje, temperatura varjer nga 38-39 dhe tjerë me ratë, duhet pasaj të morësh antibiotik, ose qarja bimore që të eliminoj që ato dhe të pasërish veshkat, uretë, uretere dhe fëqikës urinare. Veshka që është ajshë rëndësishme për gjithë funksionimin e trupit. Tani, dalimi të tiroidet, ju shoj që keni dy përbërje për tiroidet dhe gjithashtu për strumën. Po, gjenatoride janë gjendrat hormonale që mbajnë tër organizm në këmë njeri unë pra. Pra, mos funksionimi i kësaj prish këtë ekulibrin, është si një kompjuter që ka hy viruset dhe duhet pastruar. Atëherë pra, gjendat të rritë gjendën në lobin e mesëm pra, dhe majtas dhe djathas janë dy lobet që paraqiten funksionale, dhe në qoftë se njërë nga këta prishet dhe kryon, pra ka gjendat të rritë me munges jodi dhe me tepris jodi. Gjendat të rritë me munges jodi janë më të kollajshme për të kuruar se sa me tepris të jodi. Kushe kanë gjendat të rritë me munges të jodi? I kanë të gjithë njerëzit që rrinë, jetojnë në malësi, në lartësi të malë. Pra aty ku deti nuk ka shumë kontakt. Nuk ka deti kontakt. Dhe të gjithë njerëzit që kanë probleme me gjendat të rritë me tepris të jodi janë në buzë deti dhe në durës, në kavaj, lez, saran dhe tjerë me ratë. Atëhere, por kanë dalë dhe e kundër dhe, për shembull, një person, për shembull, një pacient nga peshkopia, del me gjendat të rritë me tepris të jodit, si kur ka tepris të jodit. Ku të dhe gjendë jodin e jenë? Po, ja të tregjumë se ku e gjendë jodit. Ajo jeton në një fshat ose me shpi, pranë pisheve. Pisha të qlërën jodë shumë. Pra ku ka pishe, qlërën jodë. Është zese je në bregdet. Po ka dhe njëz në bregdet që vuajnë nga munges të jodit. Pra vetë funksioni i gjëndrës prana. Edhe duhet të them shenjat. Gjëndrë të rritë dhe gjëndrë pjesë me së të fytit dhe shenjat këse së mund janë si dalja jashtë, kokërdo këtë sytë, sytë janë të shkelqyshëm, të shqetsuar, të gjallë, kanë dritë e duash, kanë një dopsim tërpor, ratë e zemër bënë më të shpeshtë, më të forta, të së mund me të rritë emocionon shpejt, bënë nërvozë, bënë nga pesha, preken kolaj, që janë përgjën, kanë dhimi koke, kanë pagjumësi, likura u rritë dërsitur dhe ngrosh, peshere skuqur, oreksi ose shtotur së rritë në manë, kanë një që barku, strëgumim menstrualit e gratë, strëngese gjokse dhe blokin fërma. Ka shpejt të i ke thëmë dhe gjitha këto, unë për një, të fetohë për një vitë gjusëm në shëmësur. Atëhere bra, pacientët ta kuptojnë se gjithë të shenja vinë nga gjendat të rritë. Dhe shpeshe dhe kolegët tonë edhe në shpitalin nga të rojnë përshimët që këj person dhe shkynë ke mjeku kardiolog i zemës i therëzemër, këj tjeti dhe shkynë kotijatit dhe mkoka, këj tjeti kërëmonit. Ndërkoj që delë që është bitë me tiroide. Pra ku shkonë, bënë pH-in të shëja të 34, analizat dhe shindografin ose ekon, delë që omi gjëndë të rritë. Atëhere, unë kom përgatitur një ljaqë për të gjitha këtë shenjat që përmenda, që e pinë mujore, pra me pika, tre herë nga 20 pika, e pinë këta, për gjëna të rritë me munges jodi, dhe normalizën të gjitha të shenje që thashu me parë. E pive. E pive, së është këdajsi, gjithë njëre ka nevoj për jodë. Ka nevoj, dhe me të nuk është, mund të apërdorim edhe nëse... Janë disa pima alkoholatur, një formule e reja Kalifornisë Amerikës, që e kom zbuluar pra shumë vitesh, dhe ndimon, pra për 5-6 muaj, pacienti kuron me këtë ira. Pra është në gjdo stadë, në gjdo stadë... Ata është një une, si mjek alternativ, shof stadën, përshemë në analizë si ka dalë, dhe në shindografinë... Dhe normalisht rritës e ulldozën të pikatë. Po, në qëtë se pacienti, pra, në qëtë se pacienti në dijet të mirë, stop, 6 muaj me kinët e kundë, mund të shtyrës e 2-3 muaj tjera. Por ka pacient që... Endjeve. Ka rovë shumë të këtë, në qëftë se ka pacient që vuajnë nga struma, gusha që janë nodus të kalcifikurë, atëherë përdojmë këti ljaqi që është enkas për strumën dhe përdu. Në qëftë se unë kërëj për shimull e këmë thënë dhe shdo pacienti, një strumë që është sa një kokërar dhe poshtë, si masi,
Dhe kur kalon me këtë dërtu, pastaj unë që kemi mjeku, kurus ose kirurg, thamë që është më bërin ndëryrje, sepse vetë pacienti që ka ardhë të kun, me këtë masi, unë nuk e kuroj, pra dhe thot që po kalon një mas të madhe, pra të koncentrueshme, kërkon ndëryrje. Por për strumat, gjëndrat dhe nodusit dhe cilësit që janë me masit e vogla, i kurim e me këta ilaqe për 6 dhe 8 muaj me kim, që përdore 3 herë nga 30 pika para buke. Këto janë të testuara, po janë testuar, kanë kaq vite dhe kam mbi 7500 pacient nga këtu del një landën e Veriut që unë i trajtoj me ilaqet bimore për këta. Sepse, thonë këtë, nuk duat të ndërhyj shumë, për, është një ilaq që quhet Letrox. Letrox i mban në stadin normal, por jo se bën ai mrekulli. Atëherë në thonë pacientët, kam shumë kosovare, maqedonës që janë në Belgjikë, në Zvicër, në Hollandë, dhe kur vi me pushimi, thotë, ti me 6 muaj na kuron me këtë ilaçe kur ato na japin mjekin për jetë. Po tani kur jemi me tepri të jodit, sa kemi këtë po. Dhe kemi strumën edhe më qesim mbaruam me mungesën, me tepri janë pak më të vështira, por do të sqaroj edhe çfarë mund të përdorin. Pra, është trumza, një bim trumza që quhet trumza, erdhet në formë çaji. Po, ti më thotë. Përdoret në formë çaji gjatë ditës është për të ulur dozën e për të ulur jodin, sepse në qoftë se pH-i është i rritur, pra është me tepris, ka tendencë për ta ulur. Ose lëvoshkat e fasulës, ku vilen fasulët është në vjerë, të lëvoshkat e thata, që kanë kokrat e fasulës, lëvoshkat e thata të fasulës, i zhien, i bënë në formë qaj, i pinë dhe ata ulin jodin. Dhe njerëzit që vuhen nga gjëndat uritë me mungesë jodit sa harrova ta them më parë, duhet konsumojnë sa më shumë kurma të pjekura. E dia këtë të kurmave. 5 dhe 6 ose të dhe edhe burma dare. Nuk e parë mua do vojë në tiroidë. Do të shikoj. Po. Më të koncentruar. Atë pra, hurmat të qullura shumë, të pjekura shumë, të konsumojnë 5 deri në 6 kokra në ditë për njerëzit që vuhen me gjëndat uritë me mungesë jodit. Dhe njerëzit që kanë me tepris duhet të përtojnë të paktën këto dy çajra që janë ideale për të normalizuar pH-in të saj, të shesh, të tresha dhe të kata që në analizë dalin me tepris. Në fakt, është një vlem për të theksuar gjithmonë fakti që njerëzit gjithmonë e më shumë po i drejtohen mjekësisë alternative për pa e ditur ata vetë. Për shumë më marrë shkasta them këtë duke qenë se kam rastisur në përfarmaci, kur farmacistja edhe vetë sugjeron le të themi Barna që thot këto kanë përbërje bimore, janë shumë të mira. Dhe vetë pacienti si një hipnotizuar thot, "Ah, kjo është bimore, atëherë që nga shumë e mirë, duhet të marr këtë." Është krijuar pra ideja për mjekësinë alternative, për mjekësinë popullore që diçka bimore nuk na e dëmton organizmin përveç se na stimulon. Ka vite që kemi krijuar në shoqata e mjekësisë alternative dhe njerëzit janë më besueshëm sepse në farmacitë tona ka pas vetëm ilaçe kimikate. Tash ti firmat, kompanitë e huaja sjellin kremra bimore, vojra bimore, gjishka kozmetike që duan për trupin, organizmin, ilaçe bimore për imunitet e rezistencë e tjerë me radhë dhe ka 5 vite këte që janë ashtu dhe kur të vinë ne jemi në 2017-ën, kur të vinë në 2025-a, them se do të shkojmë 50-50 raporti. Pra po shkojmë drejt një binjakëzimi. Sepse Kanada, Amerika, Kina, India, Japonia, Korea, Singapore, tjerë me radhë, janë shumë shtete që përdorin në masën 70% ilaçet bimore. Atëherë pra ku janë pa efekt ansor, pse mos i bëjmë. Tani, ju that pak më parë që nga pisha mund të marrim me tepri jod. A mund ta përdorin ata që vuajnë që kanë mangësi të jodit në organizëm? Të flenë me një pishë për shembull gjithë natën këtu. Po, këtë të shëmë sharuar. Njerëzit që vuajnë me mungesë të jodit, duhet të marrin thotë një dek pishë tek kokë e krevatit. Po. Ose një shishi me jod me gryk hapur. Po. Shishe jod me gjë përdorim me jod. Pra përveç celularit dhe kompjuterit që ke kulin, majë shishe jodi me gjë kap ose një dek pishe. Okej, në rregull, një informacion shumë i vlefshëm ky. Dhe shumë i rëndësishëm. Tani moshat që preken, se zakonisht mbi 18 vjeç apo ka edhe më të vegjël në moshë që vuajnë nga tyrit ose lindin. Në qoftë se një nga pjesëtarët e familjes është me gjëra të rritura, mamaja është trashëguar, pra, është edhe trashëguar. Por shpesh preken moshat mbi 18 vjeç. Ka fëmijë me moshë më të vogël, por shpesh moshën mbi 18 vjeç deri tek moshat 65 vjeç. Më shumë preken femrat pra se sa meshkujt. Meshkujt janë të rrallë me gush, me strum, por femrat janë shumë femrat që janë me strum, që janë delikate në organizëm. Atëherë pra në qoftë se ka këtë shenja dhe vuan, pra duhet drejtohet direkt në laborator për të bërë analizat. Ne kemi një kukuruz, unë si mjek alternativ shikoj analizat dhe eko dhe sinografin, kur pacienti nuk i ka sjell këtë, vetëm duke pyet me këtë shenjat që përmena më lartë,
duke dëgjuar simptomat që ka. Simptomat, unë e përcaktoj se kjo është me gjëra të rritje që vuan me mungesë ose me tepris, por rezultati dhe ashtu është vetëm ajo që e nxjerr të shoja 834 që bëhet analiza dhe përcakton sakt. Si të falenderojmë shumë për gjithë informacionet që na dhe dhe për gjitha këto mjekime popullore shumë shumë. Avash avash do të morëm shoqja të dy vjeçë. Po pse jo? Pse jo? Për tiroidet dhe veshkat, Hysni Dankshi ishte sot në studio me ne. Aniza, po më duket shumë e stresuar. Çfarë ke? Ke ankth? Se cilësh kështu? Se si dhem, vërtet shumë keqë. Ja, ja, ti të mbaroj rada. Kemi një mjek tjetër që ta flasë pikërisht për stresin e prangë. Po, të ndjekim tani një klip për së mundjet e mëndjes. Stresi është një përgjigje fiziologjike normale ndaj ngjarjeve që na bëjnë të ndihemi të kërcënuar ose na prishin balancën. Kur kemi ndjesin e rrezikut, e vërtet apo imagjinare, reagimi mbrojtës i trupit është i shpejtë dhe manifestohet në reagimin lufto, ose ik, ose ngri në vend. Ky proces quhet stres. Ankthi është pjesë e jetës tonë dhe funksioni i tij mund të krahasohet me atë të tensionit të gjakut, që ne na duhet një nivel i caktuar i tij që të jetojmë, por nëse ky nivel ngrihet shumë, atëherë mund të na dëmtojë. Të gjithë përjetojmë ankth në momente të caktuara të jetës, sidomos në çaste kritike, si rrugës për një intervistë pune, përpara provimeve apo takojmë një person të ri. Termi demensa përdoret për të përshkruar një set simptomash që përfshin humbjen e memorjes, vështirësi në të menduar, vështirësi në zgjidhjen e problemeve e të tjerë. Demensa shkaktohet nga dëmet në qelizat e trurit e për shkak se Alzheimeri është sëmundje që shkatron trurin, kjo e dyta mbetet ndër shkaktarët më të zakonshëm të demensës. Përveç shkencës dhe mjekësisë për të shëruar këto tre sëmundje, mjeku alternativ na jep informacione më të zgjeruara se si mund t'i kurojmë edhe me ilaçe natyrale. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.